që je këtu. Zotri Zoga, i falenderit shumë që keni ardhur. Si jeni sot, tregoni edhe si e shënut këtë datë, t'ju sjell edhe një gotë me ujë derisa flasim. Faleminderit shumë. Po filloj me juve, zotjan Sinoni. Si e kalu ditën sot? Ditë e veçantë, po natyrisht edhe atmosfera pastaj e veçantë, po unë po e shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj që na bët pjesë edhe të atmosferës që ju e keni kriju. Ndoshta për faktin se shumica këtu që po ju shoh jeni moshë e re, gjenerat e re, patjetër që edhe ne me siguri po ndjehemi ma të rinum edhe ma të gëzum, edhe po bojemi pjesë e kësaj atmosfere dhe festë përbashkët. Për dallim nga ju, ne kemi përjetu shumë pak edhe i kemi kujtimet ndoshta shumë jo të plota të asaj që ka ndodhur. Zotri Zogaj, si ishte për juve kjo ditë? Definitivisht, fillimisht ju uroj festën 13 vjetore në pavarësisë së Kosovës. Juve si televizion i ri që shumë me perspektivë dhe shumë mirë keni fillu, po gjithë qytetarët të Kosovës. Normalisht se dita e pavarësisë është një nga datat më të veçanta për gjithë popullin shqiptar veçantik të Kosovës dhe për neve sigurisht që të paktën në një kohë më të hershme kemi qenë të gatshëm më sakrifiku për këtë ditë, normalisht se është më e veçantë. Normalisht se ishte pak edhe koha më e ftohtë, po mbi gjitha edhe unë me shumë shokë që kemi përjetu vujtjet apo që kemi mundu në një farë forme të kontribuojmë për pavarësinë e Kosovës, dulim në kafe bashkërisht me bashkëshortet. Aty është këtë bëjnë në disa të kaluara edhe ditën e sotit, kështu që tash do të vazhdojnë sigurisht se deri në orët e vora të ditës së sotme do të vazhdojnë festa e 17 shkurtit apo dita e pavarësisë. Është e pashmangshme të mos kthehemi në kohë dhe mos të kujtojmë ngjarje të rëndësishme që na kanë ndodhur jo vetëm pas luftës, por edhe gjatë luftës. Unë do t'ju kthej juve pas në kohë, por ndoshta në fillim t'ju bëj një pyetje të përgjithshme. Është Kosova siç ju e kishit imagjinu gjatë kohës së luftës? Sepse në atë kohë krejt që ka ndronim ishte liria, ndërsa pak mendonim se si do t'ishte shteti 22 vjetë pas lirimit të vendit. Bistim, apo do në te, apo do unë? Realisht, tash sidomosur në gjërat pak ma vjetë edhe se ma linda, kemi jetu në një kohë jashtëzakonisht të vështirë dhe aja që ka qenë kryesore e joja ka qenë lirimi apo liria apo pavarësia nga okupatori sërbë. Dhe realisht por mos me fillu procese sigurisht kanë interpretuar, për kanë treguar të tjerët, jam njëri për atyne që jam themelues i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe duke u nisë nga ky fakt që ishte bërë jeta e padurueshme eri deri te formimi i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, që realisht atëherë kur kemi filluar ne si Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, personalisht flas që kemi menduar se lirin do ta sjellim vetë, duke llogaritur në vullnetin e të drejtën tonë. Por fatbarësisht na ndihmoi faktorën ndërkombëtar kryesisht NATO dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, arritëm lirinë e më vonë edhe pavarësinë, por tash në qoftë se kthehemi në retrospektivë, a kemi menduar këtë Kosovë, normalisht se nga koha e hershme nuk kemi menduar që do të jetë kaq mirë. Por pas lufta dhe zhvillimet që janë bërë pas luftës, po edhe duke llogaritur edhe përparimi i gjithë çkajnë edhe në arenën ndërkombëtare në shtete tjera, mund të themi se nuk jemi të kënaqur apo nuk jemi në atë që ka kemi pritur, sepse ka pas mundësi shumë ma shumë të bëhet, shumë ma mirë të jetë, megjithatë është një që do të duhej çdo qytetar i Kosovës të jetë i lumtur, se mbi gjitha nuk është okupatori serb dhe mbi gjitha është i lirë të flasë shqip, të lëvizë shqip dhe të andet anë kënd Kosovës pa atë kompleksin se çka do të ngjaj gjatë rrugës apo në mbrëmje çka do thonë apo çka do mendojnë, sepse ne po flasim para luftës çdo mbrëmje, ne sidomos që jemi marrë me vendari legale, kemi llogarisë në çdo mbrëmje, në çdo kohë mund të na ndodhë diçka. Pra, mbi gjitha nuk është ajo që e kemi dëshiruar, nuk është ajo që kemi mundur ta kemi, po megjithatë unë mendoj që duhet të jemi të lumtur edhe të gëzuar edhe për këtë që e kemi tash për tash, me synimin apo me pretendimin gjithsesi të punojmë që ta bëjmë më mirë. Zonja Sinoni, ju me të drejtë përmendët fjalën ëndër. Aso kohë mbase gjithë aktiviteti ynë është ndërtu të pas në mendje tona një ëndër, ajo ëndër ka qenë, e tha Bislimi, çlirimi i vendit fillimisht. Rezultati i atij çlirimi pastaj çfarë forme do të kishte, a do të ishte një shtet i pavarur, a do të ishte mbase një bashkim me Shqipërinë aso kohë, apo cili do të ishte formati në cilin do të përfundonte, si thuhet, ajo ëndra jone do ta merrte formën e vet, kjo ka qenë pastaj një diçka dytësore aso kohë. Mirë po, ajo ëndër është bëhe prekshme, fillimisht me çlirimin e vendit, edhe këtë duhet parë si një moment jashtëzakonshëm mbase për ne që e kemi pritur gjallë ta prekim ëndrrën tonë,
po pastaj shtetësia ka qenë një, si thuhet, një ëndër e dytë e realizuar, sepse i ka dhënë formë, si thuash, edhe ëndrës, po edhe qëllimeve tona të matutjeshme në jetë. Ndoshta, pse i takojmë atyre brezave, kur kemi humbur shokë e miq me cilët kemi vepru, e jemi angazhu, natyrisht që gjithmonë këto festat neve na sjellin edhe emocion, edhe na bojnë me reflektu shumë, edhe na bojnë me i kujtu ata njerëz me cilët na kemi bashkëvepru edhe kemi qenë pjesë e atyre aktiviteteve, pa çka se në një moment mbase një pjesë prej nesh vdekja i ka dashur më shumë, e një pjesë prej nesh jeta më shumë. Mirë po, për asnjë moment nuk mund t'i harrojmë, as t'i anashkalojmë edhe të mos e çmojmë atë që ata e kanë pasur sakrificë sublime edhe realizim të ëndrës së tyre, po natyrisht duke e paguar me çmimin e jetës. Ndërkaq, për një të gjallë, gjithsesi duhet thonë se mbetemi bozhli të vendit e të kombit edhe tani, edhe ky borxh nuk përfundon deri në momentin kur jetët tona shuhen. Kështu që në këtë kuptim, po kujtoj se në secilën ditë jetës tonë e të aktivitetit tonë, në radhë të parë do duhet ta kishim në mendje edhe shtetin edhe kombin, dhe pastaj të ndihemi mbase të çlirët përpara brezash si ju, që po ju lëm diçka se si ju ose në çfarë forme ju do ta ndërtoni të ardhmen tuaj. Më emocionove shumë me këto që sapo thatë, dhe njëjtë na ndodh gjithë neve që kemi humbur shumë gjatë luftës, kemi humbur ndoshta edhe më të dashurit tanë, por që unë e thash në fillim, kur edhe ju prezantova, ju keni qenë burgosur politike. Cilat ishin arsyet kryesore me cilat ju burgosët? Nganjëherë është vështirë me shpjegu, si thuash, kaq vite pas luftës, me shpjegu një atmosferë, një korobrie, kur mbas edhe për një fjalë goje një arrestuar je burgosur. Në fakt unë i takoj një brezi më të fundëm, mos them motri, po të fundëm në kuptimin e arrestimeve, sepse unë jam arrestuar dhe dënuar në vitin 1997, që do më thonë ka qenë pothuajse para luftës, jo e vetme. Unë kam vepruar në kuadër të lëvizjes kombëtare për shlirimin e Kosovës aso kohë. Ne jemi arrestuar si një grup, në fakt s'jemi arrestuar vetëm ne, jemi arrestuar 2 grupe një herësh, ose s'paku na kanë shëndruar në grupe në mënyrën se si na kanë arrestuar aso kohë, grupi i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës ku ka bërë pjesë Vislimi, dhe ky grupi tjetër ku isha unë i lëvizjes kombëtare për shlirimin e Kosovës, apo LKÇK, siç e njohin shumica e njerëzve dhe aso kohë, po mbase edhe sot e kujtojnë, dhe ka qenë janari, do në s'ka shumë, kur bën 24 vjetë për asaj kohë të arrestimeve, jemi arrestuar një numër më i madh njerëzish aso kohë, shumica prej nesh kemi qenë student, unë kam qenë në fakt me provimet e përfunduara, kisha thjesht edhe diplomën aso kohë, në sistemin paralel të shkollimit, se si zhvilloi në Kosovë, dhe Nëse s'ka bërë dikur 17 vjeqe, do duhet, ose edhe më vogël. Në fakt unë jam arrestuar që 22 vjeqare, do më thonë isha absolvente aso kohë, dhe kujtoj që ditëlinjën e 23 e kam festu, nëse mundë me thonë festim, e kam shënu në sallën e gjyqit. Gjykimi për grupin tonë është mbajtur në maj, ne kemi qenë, do më thonë, një grup rreth 20 veç, 2 prej cilëve kanë qenë aso kohë në Arati, mirë po dënimet brenda grupit janë sjellur prej 10 vjetë për zotin Klinaku, Avni Klinaku në aso kohë, dhe të tjerë pastaj 9 vjetë dënim kanë marrë 4 prej shokëve të grupit, cilët aso kohë do më thonë ishin brenda këtë akuzës me akuzën si grup guerile, dhe më tutje deri te ne të tjerët që ishim më poshtë, unë diku kam qenë 18 në mos gaboj, me akuzën për rrezikim të tërësisë territoriale me nenet aso koshme. Si do qoftë, nuk ka qenë periudhë e lehtë, në fakt
një diçka që kështu nuk më hiqet prej mendje prej periudhës së janarit kur ka ndodhur ato arrestimet masive, sepse unë jam arrestuar diku pasi veç filluar dhe pasi e ndjeva atmosferën e arrestimeve realisht, të krijohej përshtypja sikur secilin që ti e ke njohur e kanë marrë brenda. Dhe nuk ishte moment i lehtë. Ishte një përballje, domethënë je i vetëm, nuk e ke dikë prapa që ta ndjesh një farë sigurie më as të grupit, as të asaj çka është shumicë, dhe je ti dhe ata përballë. Ka qenë e vështirë, sidoqoftë ne kemi pasur fatin 9 prej nesh në mos gaboj, nëse memoria nuk më tradhton, tash kaq vite pas, që pas përfundimit gjykimit, ne që kemi qenë të dënuar më pak se 5 vite burg, sepse ashtu e përcaktonte ligji aso kohe, jemi liruar në mbrojtjen liri deri në plot fuqishmëri të vendimit aso kohe, ndërkaq 9 të tjerët u dërguar në vuajtje të dënimit. Që do me thonë nuk është se u ndjem shumë të çliruar, dhe në anën tjetër po ashtu ishte grupi i UÇK-s që prisnin për gjykimin, mbase Bislimi mund ta plotësoj këtë pjesën, dhe të cilët pastaj gjykimin mos gaboj e kanë pasur diku në nëntor, në periudhën e vjeshtës e tutje, 10 orë, ajo periudhë fundi i vitit, dhe u dënuan me dënime ende më drakonike, ishte Najt Hasani, e të tjerë, Ari Bokshi, se mbase i kam harruar edhe emrat, dhe që si thuash me grupën tonë u përgatit terreni për dënime ende më të mëdha për grupin e UÇK-s. Sidoqoftë, nganjëherë mendoj se si shoqëri sikur i kemi ngelur në hak këtyre periudhave kur si thuash grupe janë arrestuar e dënuar, sepse është mirë të dihet ajo pjesë e historisë. Nuk kanë qenë arrestime të rastësishme. Aso kohë shteti serb, po them shteti serb, e me këte pastaj janë ato emërtimet e ndryshme për gjatë periudhave ndryshme që i ka pas ajo që ka asocu shteti serb aso kohë, nuk e ka marrë në burg dikë i cili, ose nuk e ka mbajtur gjatë në burg dikë për diçka të rastësishme ose të pa organizuar. Ke qenë i rrezikshëm atëherë kur ke qenë i organizuar. Dhe në këtë kuptim, mbasi janë bërë dhe ato dënimet, si thua, edhe drakonike edhe në grup, në mënyrë që në radhë të parë të friksohej mbasi edhe popullata jashtë. Duke i takuar një brezi që kam përjetuar, si thua, atë periudhën më të rëndë mbasi të asaj kohe, si studente në Prishtinë, e kujtoj 93-ën, kur 2 grupe, edhe grupi i LPK-s aso kohë dhe grupi i LKÇK-s aso kohë, ishin, si thuash, nga pushteti aso kohëshëm, ishin fuzionuar në një grup të vetme dhe po gjykoheshin në gjykat në Prishtinë, dhe e kujtoj që përveç familjarëve kemi qenë krejt një grup i vogël studentësh që ndiqnim, si thuash, zhvillimet çfarë ndodhte me ata njerëz. Ndërkaq, në kohën kur ne jemi gjykuar pastaj, pati një zhvillim, si thuhet, edhe një guxim më të madh pastaj të popullatës, sepse në kohën kur ne jemi gjykuar ka pasur qytetarë të shumë që kanë dalur para gjykatës, duke mposhtur frikën edhe një farë mënyre duke u krijuar terreni i përshtatshëm që mandej, si thuhet, sublimoj me luftën e ushtrisë në fakt që sa asaj kohë frika sikur ishte pas zhduk tek të gjithë, të paktën kështu rrëfejnë të gjithë ata që në një formë ose tjetrën janë përballë me gjëra të tilla. Zotri Zogaj, po ashtu edhe ju, siç u tha deri tash, keni qenë i burgosur, nëse s'gaboj nga viti 97 deri në vitin 2001, si ka qenë për juve ajo periudhë? Realisht, mos mi përsërit gjërat ato që i tha Majlinda, ne me Majlinda njiheshim herët, po të paktën përmes një farforme isha bërë edhe aktor i zorit, themi, jo që kam pas profesion diçka, po për të bërë diçka për vendin publikisht, kurse pas aktivitetin legal ta të gjejsh alibi, gjëja se me aktrin po mirë, kurse me Mtarin ta zhvilloja ilegale, dhe me Majlindën aktoreshim bashkë atëherë, dhe interesant kjo me Mtarin e zhvillohet në kodrë të LKÇK-s që nuk e dija, kurse unë në kodrë të UÇK-s. Du me përmend vetëm një rast shumë interesant, për mos ta bëm vetëm trishtim këtu. Gjatë torturave, mua më kishin torturuar një herë në vitin 94, dhe mizërisht më patën torturu për shkak të aktrimit. Dhe në fund më thanë, nëse edhe një herë aktran, na kemi të myt krejt. Unë prej natit fillova përsëri të vazhdoj, edhe aktoreshëm me Majlindën, Majlinda gjithnjë kërkonte një rol, ju duke roli i femrës i butë, kishte me lu një rol të moshët, më të fuqishëm. Edhe fillum të përgatitim një dramë kështu, një rol bukur të rrezikshëm, edhe ishte ditë e ajtë, po me mërkure ka qenë, kur ashtë arrestu, kishëm ushtrime. Po, kishëm ushtrime të mërkure në ora 1, kurse kjo në ora 12 ishte arrestu.
në prindën e Majlindës, përnoja në shtëpinë e Shëndet atëherë, edhe e kuptova që është e rësu, ku shkum në ushtrime, po thojnë kolegët, Majlinda vanu, thash Majlinda shku me lu rolin, që lipke rolin e burrave. Po me të vërtet, atëherë kemi qenë qashtë gashëm për vendin, dhe më thonë jeta jonë ka qenë mas paku në raport me lirinë e Kosovës. Për me vërtetu këton që Majlinda jo vetëm fjallë goje, po edhe për i me, kish pas gjatë torturave tash në sigurimin shtetëror. Obviously mos e kallzo krejt. Gjatë të torturave, unë ndryshin në ata të sigurimin shtetëror, sepse unë të paktën 1 muaj e gjysmë jam torturuar çdo ditë, ditën edhe natën, deri në 22 orë pa ndërprej, fizikisht e psikikisht. Po më shumë fizikisht, edhe një natë, një prej inspektorëve që më kishte torturuar vitin 94, e kishte marrë pyetje edhe Majlindën tash atje. Po unë isha antar i shtabit operativ dhe u detyrohesha të thosha se unë nuk di kur gjatë, nuk jam ushqy, se një ka kanë për shkak miru shuk. Edhe nuk pranesha asnjëherë që kam qenë pjesë e ushqykës. Edhe një inspektor i supit, po janë i sigurisht të ndër, po atë qyrë mësë vëdhje mora, tha mësë prenuti, tha pse? Tha, di që ka thonë Majlinda, thash, pisha i kretë, tha, i thash Majlindës, pse ti vajzë e rej po, në punë, atë punë e ke profesoresh po, e bukur po, fakultetin po, pse më morë me këtë punë? Tha, di që kam tha Majlinda, se disha, tha, që gjitha këtu janë, po për mu bi gjitha është të bajt diçka për vendin tim. Kur ka thonë ashtu, besë zemra që ka shmalë më bëma, dhe për guzim, edhe aty për brenda ju ka thonë. Që që thonë më rabisi shamull, se definitivisht ata që kemi qenë atëherë të organizuar, jeta jonë, apo si do të kalojmë, çka do të bëjmë me fatin tonë, apo mas paktë ose minore në raport me çështjen apo me qëllimin që e kemi pas. Kështu që shpesh herë kur t'i kujtojmë ose dikush rinia tash nuk mundet me marrë me mend se sa ka kushtu ose sa ka qenë e shtrajt liria ose çfarë përsekutimesh kemi pas. Veç një detaj, ndoshta nuk i markuar me përmend se sa kemi qenë të gashëm apo që kemi bllokuar vetëm një qëllim e kemi pas gjatë torturave që kisha. Një ditë, një mbrëmje, dëgjoj një zëj femrës nga një kat më poshtë gjatë torturave, edhe ndër tjerat më bën mu, thanë gruaja jote është të bërtit. Fal, për ndryshe, gruaja jote deri sa të folsh ti që torturë ka mësuar. Interesant nuk më lënë për shtypja asgjë. Isha bind që duhet me shku me familje me këtë. Pikërisht unë edhe këtu dhe isha të ndalësh, Rizogaj, sepse për juve ka qenë edhe më e vështirë, sepse pos gruas keni pas edhe fëmijët në atë kohë. Është interesant, pas me marrë se sot është festë, kemi nevojë për mirë me folën me dëgju, po është e vërtetë, kam pas fëmijë shumë të vogël atëherë, por unë në momentin kur kam fillu veprimtarinë ilegale, sidomos në që jam kohë gatshëm me vdekje dhe nuk kam menduar as për grua as për fëmijë. Edhe në gjatë kohës torturave nuk kisha kur më menduar diçka tjetër vetëm se më mbrojt gjatë torturave, por në një kohë kur kishim kohë me gjysore në orë, atëherë mendojsha vetëm çështjet e mira të jetës, kur kam qenë nxënës, kur kam qenë çoban, kam qenë me shok, kur kam lu me top, kur kam mahtru, edhe asnjëherë nuk mendojsha as për gruan as për fëmijën, sepse ata ishin kushtet jo të mira materiale, po të mendoja për gruan e fëmijën, kush do të ishte mjeku fëmijën, kush do të kujdeset për gruan, a kanë me hongër, a kanë çka, kështu që për mos me leju vetës me dështu, se ndoshta kur të mendosh për fëmijën dhe gruan atëherë kur shkosh në alb gjatë torturës do të dështosh. Dobësohesh. Por mos me lo vetëm me dobësu, mendojsha vetëm gjëra të mira. Edhe kur shkoj atje isha shumë i përgatitur dhe po tham, akon shumë interesant, tash është shumë keq që ne kemi filma me prezantu ato që kemi përjetuar dhe tash gjeneratat e reja është e pamundur me konceptu gjitha torturë, me përjetu edhe mos me u likështu. Megjithatë, e kam përshtypjen Bislem që është vështirë nga njerë me shpjegu rrethonat aso kohë edhe për shkak se bota ka evolu shumë shpejt. Jeta ka evolu shumë shpejt. Me i thonë dikujt atëherë që na jonë se cilën shtëpi kemi pas telefona. Por me folë në telefon nështë ta me diken Prishtinë për me u dakordu për një gjati, duhesh të me shku të një afër, mos e dikush kush e kishte një telefon me e bo një telefonat. Një telefon kretë fshatin. Po, ose ta zom ishte një periudhë kur ishte aso kohë Jugoslavia atëhershme nën sanksione dhe s'kishte naftë, benzine, ku di unë e qka, edhe ti, unë zakonisht se ne të dy vim nga komuna Drenasit,
duheshte me bo rrugën prej aty të azom deri në Fushkosov fillimisht vetëm me tren, sepse s'kishte autobus ose s'kishte një mundësi tjetër. Dhe ka ndodhur që treni natën të azom, ku diu në ato derivatet e trenit, mbesën gjysmë rrugës, aty një pjesë rrugës duheshte me bo në për ato binarët e trenit për me vazhdu me shku në Fushkosov dhe mandej disi me mbrin Prishtinë, dhe kur mbrin Prishtinë ishte orë policore natë, ishin ato blindat e tankset rrugës dhe po t'ishe student një herë ishte një maltretim i veçantë po t'ishe student. Se do më thonë nuk ishte se vetëm ne që ishim të organizu me vuanim, si tuash, vuajtjen edhe kohën se çfarë ndodhte aso kohë. Ju përmendet familjen e Bislimit, fëmijët edhe gruan që më të vërtet unë i kujtoj edhe ftyrat të tyre nuk më hiqen kur prej mendjes dhe jo vetëm familjes Bislimit, po unë du me i kujtu me shumë respekt edhe prind e Bislimit aso kohë, për shkak se, si që tha Bislimi, na jemi njohur bashkarisht paraprakisht edhe shpesh herë se nuk e kemi pas luksin e kësaj kohë, na nuk kemi pas mundësi me ullë një lokal edhe me hangër një drek diku bashk. Na kemi shku në shpinë e njëri tjetrit, kemi hangër buk. Kemi ullë gjumë me ato antarë të familjes, me ato që kemi gjetë në ato dhuma e familjes, kuzhinat e tyne, me ullë, me hangër një kafshat buk dhe me vazhdu prap me aktivitet. Nështë asot për kësaj perspektive, me thonë, e ke thonë një vjesh diku, ose e ke këndu një kong diku, nuk duket shumë, po aso kohë kur shkollat ishin mbyllura, kur televizionet ishin mbyllura, kur sallat e kulturës ishin mbyllura, kur se kishe asnjë fjalë diku shqip, as në libra, as në gazeta, ishte vetëm bujku aso kohë. Do më s'kishe as një vend ku mundeshe me lexu ose me pa diçka shqip, besomni që ka qenë sakrificë llojit vetë edhe ajo pjesë e kontributit. Sepse shpesh herë jemi, si thuash, kur e shpjegojmë atë periudhën e flasim vetëm për këtë pjesën e ashpër, në të cilën jo secili ka pasur mundësi as guxim ndoshta të futet. Mirë po ka qenë edhe kjo pjesa, si thuash, e sakrificës kolektive dhe e mundit kolektiv të popullit, në shkolla, me aktivitete kulturore, me mësues të cilët kanë vazhdu me dhënë mësim në ato kushte çfarë kanë qenë, apo edhe me neve që kemi qenë student aso kohë, unë për vete i kam filluar dhe kam mbaruar studimet e ulur diku në për dodrasa të vendosura mbi do bloka, në klasë me beton, kur vija në Prishtinë herët mëngjes, nështë ambrija në ora 6:30 ose 7 mëngjes, dhe deri në ora 10 nuk fillonin ligjëratat, duheshte me e prit derisa të shkriheshin pantollët prej akullit për me fillu ligjëratat mandej në ora 10. Janë pjesa asaj jete që se kemi përjetu vetëm ne, po i ka përjetu komplet populli në atë periudhë. Sigurisht edhe rruga e Shtëtbërjes së Kosovës për juve është më e ndihshme, gjithçka që shehni, dëgjoni, realizohet ose nuk realizohet, duke marrë parasysh gjithçka që keni përjetu. Realisht, pajtohem plotësisht, kjo i bie sikur njeriu kur është i smut, atëherë thot vetëm të shërohen ase gjithçka është mirë. Edhe këtu na kur e shohim për momentin thojmë hajt s'ka gale të bëjë. Po kur mendojmë të kaluarën, përjetimet, vujtjet, ata që tani nuk janë mesin tonë, atë çdo herë mendoj që duhet i mendojmë ata të kujtojmë vlerën për me ecë, me hapa më të sigurt edhe më mirë, edhe me çu Kosovën përpara, duke llogaritur që shumë familje moni kanë antarë. Unë shpesh herë tham për veten time, Petrët e 1 janarit, natë 7 e kam jetën bakshish, se kam mund të vritem atë ditë kur është vrarë Zahir Paraziti, sepse ato e kanë vrarë mua, kanë arrestu. Kështu që prej asaj dite këndeja është bakshish, po tash po si e kam bakshish këtë jetë, të paktën të bëj halo më shumë për ata që nuk janë, që kanë pas dëshirë të jenë ata në mesin tonë ose kanë sakrifikuar për me kohë, me përjetu lirinë, po të paktën në qoftë se nuk janë ata të paktën fëmijëve tyre, t'ju sigurojmë një jetë më të mirë për ato që janë ju ata. Pra mendoj që kemi hala shumë për të bërë. Njashtë e mirë që besoj se gjeneratat e reja një breng apo një pengesë të patejkalueshme ose shumë të vështire ja u kemi hekur nga rruga dhe mendoj që rinia kanë mundësi të ecën shumë përpara, me pas mundësi ka herë një farë hendeki me pas me gjeneratat e vjetra, se po më duket sikur po infektohemi me këto gjeneratat e reja, por mos me thonë me thonë gjithçka për shtetin, por më shumë po këshirem çka po morëm për shtetin, jo çka po jollim shtetit. Dhe mendoj që edhe në fillim e thash, shumë është bon, shumë, po megjithatë kemi mund me bon halo më shumë dhe kemi mundësi me bon, besoj se me mujt më shpesh, ndoshta këtu duhet me lu një rol edhe mediat, me pas emisione më shpeshta, me u prezentu rinisë, për shembull në fëmijëve të me, pothuajse asnjëherë nuk ju kam shpjeguar për vujtjet e mia derisa është biseduar për burgun e Prishtinës që do të bëhet muze,
Dhe në burgun e Prishtinës ju kom tregu për gjithë ato që kam përjetu, që do thot unë fëmijët mirë nuk ja kam interpretu, e mos flasim rinis tjetër që nuk kanë pas mundësi as të kenë kontakt, kjo mund të bëhet përmes emisioneve të ndryshme, duke i marrë protagonist të ngjarjeve, të përjetimeve, të po atyre që kanë kontribu. Realisht unë e Majlinda tash jem vetëm një dy si pjesë, po ka shumë ma shumë që kanë kontribu shumë ma shumë që ne, janë gjenerata e ishte burgosërve që unë shpesher mendoj që ata kur kanë fillu në vitet 70-ta, kur asë drita në fund të tunelit nuk është parë dhe kanë fillu vëmëtarin ilegale dhe janë dënu me vitet të tëra, kanë jetu me vitet të tëra ilegal. Ne besoj që kemi pas me gjatë akoma periudhë më e rëndë për shumë me shkurë në raport me ato vëmëtarisë ilegale. Dhe për ta vazhdu këtë që po thot Bislimi, sepse brezat gradualisht shuhen. Unë thash, unë jam brezi i fundit mbase, ose i para fundit i atyre brezave që janë burgosur, si tuash, masivisht nëse mujna me thonë, sepse me grupe kështu janë arrestu dhe janë dënu. Mirë, po ka breza më të moqëm që po vdesin, po shkojnë, ju, si generatat reja, po jo thjesht ju, në përgjithësi si shoqëri, mbase duhet shfrydzu që të mblidhet historia për këtyre përvojave qoftë edhe individuale. E jo tjetë histori e shtyp shkronjave, një farë mënyre që thjesht formatohet ashtu si dikush do dhe jo ashtu si që historia ka qenë me të vërtet. Në fakt, të jemi munduar të bëjmë gjatë gjithë ditës së sotme, të sjellim copëza kujtimesh të personave që kanë përjetu gjatë luftës, kanë humbë më dashurit e tyre, familjen dhe shumë të tjerë. Unë ju falenderoj juve që keni qenë pjesë e Studios A dhe na keni sjellë këto copëza kujtimesh nga jeta juaj. Faleminderit edhe juve, ju përgëzoj tash për televizionin, po edhe për emisionin që jam mundu ta përcjellë me gjithë ato emisione që keni bërë për ditën e sotme, po shpresoj që nuk do të përfundoj me ditën e sotme, sepse si që tha Majlinda, atë thesar që kemi mos na shkon pa nxjerr prej tyre, sepse po ham mosha tash prindit dëshmorit, nana dëshmorit, shumë veprimtar që kanë mbajtur me vite të tëra burg, edhe po shkojnë edhe një handicap që kemi si popull pak shkruajnë. Dhe do më thonë shumica për tyre nuk kanë shkru, kështu që nëse edhe ne nuk e bëjmë një emision apo një dokumentar, do të jemi të mangë në të ardhmen. E unë ju premtoj që Studio A do të ketë në fokus gjithë historinë e popullit të Kosovës. Faleminderit edhe një herë. Suksese, mbarësi e durime atë një. Suksese juve si televizion